Kryeministri Albin Kurti është i bindur se pordhonimi 11 vjeçares në një park në Prishtinë është kombana e fundit e alarmit për gjendjen e sistemit të drejtësisë në Kosovë. Sipas kjo ngjarje rënd është prova më e fundit se reforma në drejtësi nuk mund të shtyhet më. Kurti dhe ministri i drejtësisë Abdulena Haxhiu i dorëzuan zyrtarisht dosjen e vettingut në drejtësi kryetarit të Kuvendit të Kosovës Glauk Konjuska, i cili mori projektligjin duke e cilësuar si një hap kyç për eliminimin e korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Kurti tha në një konferencë për shtyp se ngjarja rënd tregoi se nuk ka asnjë alternativë tjetër përveç vettingut ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve në vend. Dorëzimi i dosjes së vettingut vjen pasi një 11 vjeçare është pordhënuar nga 5 persona në një park në Prishtinë, duke bërë që shoqëria civile të shpërthejë me akuza kundër organeve kompetente, duke thënë se reaguan me vonesë.